Të dashur më Krishtin, mesazhi i ditës së sotme është kapur pikërisht nga pjesa e sotme e Ungjillit, Ungjilli sipas Mateut, kreu 6, vargjet 1 deri në 13. Dhe ja se çfarë na mëson Zoti në këtë pjesë. Kini kujdes të mos bëni lëmoshën tuaj përpara njerëzve që të shiheni nga ata. Në mos, nuk keni pag pran Atit tuaj që është në qiejt. Kur të bësh pra lëmoshën, mos i bjerë trompetës përpara teje, siç bëjnë hipokritët nëpër sinagoga e nëpër udhë, që të lavdërohen nga njerëzit. Me të vërtet po ju them juve, se ata e kanë marrë pagën e tyre. Por ti kur të bësh lëmoshën, letë mos e marrë veshë majta jote se çfarë bën e djatha jote, që të jetë lëmosha jote fshehurazi, dhe aty që shef fshehurazi, ai do të ta shpërblej ty haptas. Edhe kur të lutesh, mos i si hipokritët, sepse ata duan të luten duke qëndruar në për sinagogat edhe në për qoshet e rrugve që të duke njerëzve, me të vërtet po ju them juve, sa ata e kanë marrë pagën e tyre. Por ti kur të lutesh, hyrë në dhomën tënde dhe mbyll derën tënde, edhe lutju Atit tënd që është në të fshehtë, dhe aty që sheh fshehurazi, do të ta shpërblej ty haptazi. Dhe kur të luteni, mos thoni fjalë të tepërta si kombet, sepse pandejnë se me fjalët të shumta të tyre do të dëgjohen, mos u ngjani atyre pra, sepse Ati juaj e di se çfarë keni nevojë, para se të lypni ju prej tij. Po ju lutuni kështu: Atyn që je në qejt, u shenjtëroft emri yt, ardh mbretëria jote, u bëftë dëshira jote, si në qell, ashtu dhe mbi dhe. Bukën tonë të përditshme, jep na neve sot, dhe fal na fajet tona, sikur se dhe ne ua falim fajtorëve tan. Dhe mos na shtir në ngasje, po shpëtona nga iliku, se jotja është mbretëria dhe fuqia dhe lavdia, në jetë i jetëve. Amin. Në këtë pjesë Ungjilli, Zoti na flet për dy çështje shumë të rëndësishme në ecurinë e jetës sonë shpirtërore. Na flet në fillim për lëmoshën dhe pastaj për lutjen. Por, letë përqendrohemi në mesazhin e ditës së sotme tek lëmosha. Lëmosha është kur japim nga të ardhurat tona dhe me to ndihmojmë ndonjë të varfër me para, me ushqime, me ndonjë rrobë, me ilaçe, të tilla si këto. Lëmosha është një vepër që ndihmon edhe tjetrin materialisht, por ne që japim kemi më shumë përfitim, sepse përveç se ndihmojmë, tregohemi të mëshirshëm, tregohemi bujar, dhe përfitojmë hirin e Perëndis, i cili na shpërblen sipas dëshirës së tij. Si thuash, ndjejmë një gëzim, një paqe, na viziton një qetësi shpirtërore. Dhe po ashtu me anë të lëmoshës punojmë me shpirtin ton duke luftuar nga ana tjetër egoizmin ton, të menduarit për interesin ton personal. Dhe si pasoj, ndihmojmë shpirtin ton duke u larguar nga kornacëria, duke zbutur zemrën ton të ashpër me dëmshurim për tjetrin, pra me pak fjalë lëmosha na ndihmon të dalim nga egoja jon, nga ai interesi ynë që mendojmë vazhdimisht, duke vënë kështu në fillim interesin e tjetrit. Na ndihmon gjithashtu të zvoglojmë dhe të shtypim pasionet dhe të ligat që dalin nga egoizmi ynë, si dhe, siç kuptohet, të kultivojmë nga ana tjetër dashurinë dhe dëmshurinë për njeriu në nevojë. Apostull Pavli ka thënë: Perëndia e do atë që bën bamirësi. Prandaj duhet të tregojmë të dhëmshur ndaj të varfërve dhe fatkeqësve. Etrët e kishës dhe ndryçuesit e mëdhenj të kishës sonë gjatë të gjithë jetës së tyre u përkujdesin veçanërisht për këtë gjë. Le të përpiqemi, vëllezër dhe motra më Krishtin, me të gjitha fuqitë tona të plotësojmë porosinë e Zotit që thotë: Jeni të mëshirshëm, sikundër Ati juaj është i mëshirshëm. Dhe dikur në një vend tjetër thotë: Unë dua mëshirë dhe jo flijime. Të urtët u japin rëndësi këtyre fjalëve, kurse
të marrët nuk i pranojnë. Prandaj edhe shpërblimi do të jetë sipas fjalës së Zotit që tha: Ai që mbjell me kursim do të korr edhe me kursim. Dhe ai që mbjell dorë hapur do të korr edhe dorë hapur. Edhe lëmosha, si thua, më e parancishme ose e pakët ndihmon shumë në veprën e shpëtimit dhe në fitimin e mbretërisë së qeve. Kaq e madhe është dhe shpërblimi Perëndis për këto që bën lëmosh, saqë djalli e di këtë dhurat dhe na lufton në mënyra të ndryshme që të mos përfitojmë shpirtërisht dhe materialisht nga lëmosha që ne bëjmë. Si na tundon ai për shembull? Na nxit për shembull që nëse bëjmë lëmosh, ta bëjmë publike që ta shohin njerëzit. Ja themi, un kam lekë spyes për 2000 lekë që jap, mund të thot dikush. Ose dikush tjetër mund të mendoj se kur bën lëmosh për para të tjerëve, e bëjnë që ta shohin të tjerë dhe të thonë, si pas mendimit të ti, ja çfarë besimtari, ndimoka të varfrit, ose bravo ky, besoka me të vërtet. Pra e të tjera tjera vlerësime që mendojmë të marim nga të tjerë kërë e bëjmë lëmoshën për të parë për i tyre. Ose edhe realiteti sotëm, që të gjithë e dimë se është duke humbur gjithnjë edhe më shumë privatësia për shkak të marrëzisë që ka pushtuar shumë njerëz sot për të dukur nëpërmjet publikimeve të tyre në rrjetet sociale, në Facebook, në Instagram e të tjera, ata publikojnë ndër të tjera edhe një vepër të tyre ndoshta bamirëse. Por ne, të dashur vëllezër dhe motra, mos harrojmë fjalët e Zotit që dëgjuam sot në Ungjill dhe që na mëson se si ta bëjmë lëmoshën që të kemi edhe përfitim prej saj. Kini kujdes, thot, të mos bëni lëmoshën tuaj përpara njerëzve, që të shiheni nga ata, në mos nuk keni pag për atin tuaj që është në qejt. Kur të bësh pra lëmoshën, mos i bjerë trompetës përpara teje, siç bëjnë hipokritët nëpër sinagoga në Perudh, që të lavdërojnë nga njerëzit. Me të vërtet po ju them juve, se ata e kanë marrë pagën e tyre. Por ti, kur të bësh lëmoshën, let mos e marrë vesh e majta jote, se që bën e djatha jote, që tjetë lëmosha jote e fsheura zi. Dhe aty që shë e fsheura zi, a i do të ta shpërblej ty haptas. Vëllezër dhe motra në Krishtin, duke uruar një ditë të mbarë dhe me urimin Kreshën të leta dhe të mbara, na unë Aleksandri miru dëgjofshim në emisionet të ardhshme.